suksesi është i afërt, përderisa në dy vitet e kaluara 9 gra janë vrarë, e vetëm këta muaj të fundit i kemi edhe 3 gra të tjera. Në nëse i lexoni detajet e rasteve, shihni që zakonisht janë raste të dhunës që janë paralajmëruar dhe çdoherë janë injoruar. Pra duhet të ketë edhe në përmjet vetingut, por edhe në përmjet fuqizimit të mekanizmave për procedura disiplinore, rritje të efikasitetit të institucioneve nga halkat e sigurisë deri ato të drejtësisë, duhet të ketë ashpërsim të politikave ndëshkimore, jo si hakmarje, por ashpërsimi politikave ndëshkimore është parandalim për rastin e nesërm e të pasnesërm, dhe duhet të kemi nxjerrje me urgjencë të urdhrave të mbrojtjes, dhe jo të shfaqet mosbesim ndaj viktimës, ose të lihet kjo punë me javë të tëra, dhe pastaj është vonë. Pra, çështjet e kërkesave të urdhrit të mbrojtjes duhet të trajtohen me urgjencë, dhe natyrisht që të respektohen dispozitat e kodit penal dhe të procedurës penale, siç e thash, sa i përket prioritizimit të rasteve të dhunës në familjeve. Ne po punojmë së afërmi edhe me Ministrinë e Drejtësisë, edhe me shumë ambasada në Kosovë, shumë organizata ndërkombëtare, në mënyrë që të rritet efikasiteti institucioneve, në mënyrë që mos të kemi raste ku ai i cili duhet të mbrojë, ose ajo, kushdo që punon në institucione, në fakt të kthen mrapa dhe të thotë falja bashkëshortit ose kthehu, mos të kemi raste kur përkundër dhunës në familje, fëmijët i ipën në kujdestari dhunuesit e jo nënës.